Pa ka që një ditë ngjeshur sot nga momenti kur u shqiptua fjala status e deri dhe në këto momente ku vazhdon ende të diskutoj ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Tore Sekuj. Por ne do të vazhdojmë ta diskutojmë, sepse është vërtet një moment i rëndësishëm, moment i cili vë përpara sfidat të mëdha për integrimin e vendit, dhe do të diskutojmë me ministrin e fundit të jashtëm të qeverisë Berisha, deputetin e Partisë Demokratike, zotin Aldo Bumçi. Mirëseherë zoti Bumçi. Mirëmbrëma. Fakt po marr spunto nga konferenca e shtypit e zotit Rama me ambasadorin Sekuj, pastaj të hym pak diskutimit të çfarë sjell ky raport i ri me Bashkimin Evropian. Nuk është koha për të festuar, tha zoti Rama, duke ironizuar ndoshta pak edhe festat e mëparshme të majorancës djathtë kur morëm edhe më parë rekomandimin për statusin. Opozita do të festojë këtë herë? Zoti Rama është i sinqertë me veten e tij. Ai pra jo e majtë shqiptarët, që të majtët të djathët janë pro integrimit në Europë. Zoti Rama është i sinqertë kur thotë nuk kam gjë për të festuar. Sepse nëse ka një person që ka bllokuar integrimin e Shqipërisë në Europë, ky është kryetari i opozitës dje dhe kryeministri sot Edi Rama. Dhe nuk shpëton dot nga ky fakt. Është personi vetëm në gjithë Europën lindore dhe qendrore që bllokoi ecurinë e vendit të tij drejt Bashkimit Evropian. Nuk ka ndodhur një histori e paprecedent që s'ka ndodhur më asnjë vend tjetër. Dhe kjo është shënuar në Bruksel, kjo është shënuar në vendet anëtare. Dhe zoti Rama është i sinqertë kur thotë që nuk kam gjë për të festuar. Kur ne thonim që tre ligjet mbajnë peng integrimin e Shqipërisë në Europë, zoti Rama deklaronte kundërpërgjigje duke thënë nuk janë 3 po janë 3000. Pra, me fjalë tjera, Shqipëria ka shumë gjëra për të bërë dhe nuk janë 3 ligjet që e mbajnë peng. Vitin që kaloi u propozua statusi me kushtet votoheshin 3 ligjet. Nuk i votoi, votoi minutën e fundit kur i kishte bërë dëmin dhe kur votuan 3 ligjet, tani komisioni propozon statusin pa kushte. Çfarë do të thotë? Që vetëm pengesë ishin 3 ligjet dhe jo arsye tjera. E konfirmon progres raporti këtë qëndrim apo i jep të drejtë zotit Rama? Jo, mendoj që është e qartë si drita e diellit. Sot dhe në fjalën e komisionerit Fyle në progres raport, nuk ka nevojë të lexoni gjithë raportin, mjafton të merrni pjesën e rekomandimit ku thuhet Komisioni Evropian propozon dhënien e statusit të vendit kandidat Shqipërisë. Dhe nuk ka më kushtet që të votohen 3 ligje apo 5 ligje. Nuk ka më kushte siç u dha vitin që kaloi. Pra tre ligjet ishin pengesa, tre ligjet nuk u votuan vetëm për shkak të interesit të ngushtë politik agjendës personale të zotit Rama. Dhe ai ishin ndershëm dhe sinqert kur thotë që nuk kam pse të festoj. Kjo është një ditë e gëzueshme për gjithë shqiptarët, është një ditë e vonuar, duhet të kishim marrë të paktën një vit më parë statusin. Dhe tani diskutonin për hapjen e negociatave. Sepse zgjedhjet e lira të ndeshme kanë qenë kusht për hapjen e negociatave, dhe në 2009 ishin të lira të ndeshme. Është një ditë e gëzueshme për shqiptarët të Kosovës, ku komisioni propozoi çeljen e negociatave për marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Pra, kemi shqiptarët në rajon, në Shqipëri, Kosovë që avancojnë drejt ëndërstyre, drejt asaj që është objektivi më madhor, qëllimi më madhor i jone, integrimi familjen evropiane. Pra, kjo është e para. Është një ditë e gëzueshme, nuk kemi se të bim vetë kënaqësi, jemi të vonuar, por e kemi arritur këtë stad dhe tashmë është hapur një stad i ri i marrëdhënieve tona me Bashkimin Evropian. Momenti i dytë i rëndësishëm është çfarë thot raporti. Mund të lexojmë përmbledhjen të gjithë raportin. Në raport mbizotron fjala progres. E përmendi dhe komisioneri Fyle. Shqipëria ka bërë progres thepsor, të vërtetë, real. Pra, në të gjithë fushat përmendet për herë fjala progres, qoftë progres i ndjeshëm, i pjesëshëm, por nuk ka fush që Shqipëria mos ketë bërë progres gjatë vitit kaluar, pra periudhën që mbulon raporti nga fundi i vitit kaluar deri më sot. Atëherë kjo Shqipëri në raport është një Shqipëri e gënjeshtërt, gënjen Brukseli, a gënjen komisioneri Fyle, a gënjen presidenti Barroso dhe tjerët kur thonë që Shqipëria ka bërë progres dhe meriton statusin, sepse shqiptarët dëgjojnë për ditë kryeministrin e tyre
Zotin Rama, që të thotë që Shqipëria është e rënuar. Shqipëria është një gjendje emergjente, alarmante. Pra cilën Shqipëri duhet besojmë ne? Ato që na tregon raporti, një Shqipëri që kalon në sitën, në vëzhgimin e imët, sepse në bashkimin Europian nuk bizotron entuziasmi. Për shkak krizës ekonomike dhe problemeve tjera nuk ka entuziasm për zjerim. Është tjetër kur gota shikohet plot, gjysmë plot pra plot. Mesazhi i dytë më rëndësishëm ishte pikërisht BE-ja është vendosmëria për situatë, atmosfera në BE është një situatë lodhje me zjerimin. Këtë e pranojnë të gjithë. Pra i shikojnë me lup gjërat. Dhe pavarësisht nga kjo atmosferë që shikon gotën gjysmë bosh dhe gjysmë plot, thuhet që Shqipëria ka bërë progres. Përmend fushën që është më rëndësishme. Dy fusha. Në progres raport thuhet ka bërë hapa përpara në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Dhe po ndaloj të ajo që mendoj që është më e rëndësishme, Shqipëria pati rritje ekonomike. Fal faktorëve stabiliteti makroekonomik, po rritje së eksporteve. Dhe pati një ulje të lehtë, po që është prap lajm të papunësisë, përmirësim të lehtë të tregut punës. Kjo është Shqipëria pra që ofron progres raporti. Çfarë thot kryeministri i vendit? Një Shqipëri e rënuar. Njëri prej këtyre të dyve gënjen. Nuk mund të jenë të dyja, nuk qëndrojnë të dyja. Kemi një tablo të zezë, një liste që ofron kryeministri, kemi edhe Brukselin që thotë shënoi përparim, përparim, përparim të ndjeshëm, përparim pjesëshëm, po përherë përparim. Dhe arriti të ofrojë statusin pa kushte. Ja, një debat që hapet normalisht në këtë situatë, sepse ndoshta nga ajo që shpeshherë është thënë, pra që merita e qeverisë së Partisë Demokratike është kryesore në marrjen e statusit, duket pak ironike që statusi apo progres raporti dhe rekomandimi për statusin i shkon kryeministit pra Rama, që ju e keni akuzuar për jo, nuk dua ta lidh me këtë. Do të hyet pra në këtë debatin merita e Partisë Demokratike qeverisjes apo ndryshimi i majorancës, pra ndryshoj raportet me Brukselin, sepse do të nisë kjo betejë. Jo, nuk ka vend për këtë betejë, Patrik, se historia është shumë e thjeshtë. Progres raporti del çdo vit në tetor dhe mbulon një vit më përpara. Siç doli në tetor të 2012-s dhe mbuloi vitin përpara. Gjatë këtij një viti, kush ka qeverisur Shqipërinë? Kush i kreu reformat? A ishim në një qeverisje? Ishim në një qeverisje që përmbushëm detyrimet në shumë fusha që Bashkimi Evropian kishte vendosur detyra shtëpie. Progresin luftën kundër krimit dhe korrupsionit, ruajtja e stabilitetit ekonomik, rritja ekonomike, avancimin në shumë fusha, doganat, prokurimet. A janë reformat kryer nga kjo qeveri? Të kryera në një kohë të vështirë, por ku ndrejt një krizë ekonomike në dy vende të rëndësishme partnere, Itali dhe Greqi, dhe në një vit zgjedhor. Nuk është një vit i lehtë. Në një vit zgjedhor, zakonisht reformat ngadalsohen. Reformat ndalojnë. Pavarësisht pra kësaj atmosfere të krizës ekonomike botërore dhe në rajon që është e ndjeshme për shkak Greqisë dhe Italisë, dhe për shkak edhe pavarësisht zgjedhjeve, kjo qeveri nga tetori i vitit kaluar, kur doli progres raporti i vitit 2012 dhe deri më sot ka bërë progres të qëndrueshëm, thelbësor. Dhe tre kushtet që e mbanin peng ishin tre ligjet që më në fund u votuan përmbasi kishin bërë dëmin me datë 30 maj. Gjithë një e kemi akoma peng. Dhe të përfundoj. Jo, ligji ka është votuar. Do të dalim në çështje bashkëpunimi. BE-ja e vlerëson si kushtarizuar dhe zjet e lira të ndeshme. Zjedhjet në Shqipëri morën vlerësimin maksimal. Po ai bojkotoi opozita Komisionin Qendror Zgjedhje. E bojkotoi. Po ishte përgjegjësi e shumicës në një situatë të polarizuar me paragjykime dhe menaxhoi zgjedhjet sepse përgjegjësia kryesore është e qeverisë. Pavarësisht se në komisionet zgjedhore ne jemi të baraz përfaqësuar, qeveri dhe opozit. Por përgjegjësia patjetër që i takon qeverisë, ajo ka instrumentat, ka burimet. Dhe zgjedhjet morën këtë vlerësim, një vlerësim që i shkon
Partisë Demokratike. Pra, Zoti Rama sapo ka nisur detyrën, ky raport mendoj që askush nuk mundet të hyjë një debati, pra ka vetëm diçka do mbetet nga kjo histori, bllokimi që Zoti Rama I bëri integrimit të Shqipërisë. Askush tjetër në historinë 20 vjeçare të Europës ish komuniste nuk e ka bërë këtë vendit ti, që I bëri Zoti Rama dhe ka drejt dhe e përgëzoi për sinqeritetin kur thotë që nuk kemi pse të festojmë. Ai nuk ka pse të festojë. Nuk bëri asgjë, përkundrazi pengoi vendin e tij. Në fakt, mesazhi që vjen Zoti Bumçi vazhdimisht nga edhe sot shton kaq shumë fjala bashkëpunim, konsensus, marrëdhënie konsensuale politike, pra për çështje që kanë të bëjnë me të ardhmen e Shqipërisë me integrimin. Ndërkohë jemi përpara një situate ku kjo fjalë në fakt duket e largët në politikën shqiptare. Raporti I progresit që është publikuar sot, a duhet lexuar pak në rreshta? Zoti Rama tha në konferencë, se po I referohem deklaratave të Zotit Rama, tha që ne nuk okay, dakord tha, negociata, konsensus, por jemi për të udhëhequr, për drejtuar. Pra, lart kuptohet se nuk do të pres shumë akti normativ është nesër në kuvend. Kjo është një sëri e diskutuar, është shumë e qartë për gjithë qytetarët shqiptar, për këdo, ne arritëm me shumë vështirësi konsensusin e datës 30 maj, që e kishte bërë dëmin vendit, por e arritëm, dhe është vlerë. Pavarësisht vështirësisë vonesës, ne duhet ta ruajmë çdo konsensus që arrim, se për shkak të një klime politike që është krijuar, nuk është e lehtë në Shqipëri të arrihet konsensusi. Pra është një frut, është një lule që duhet ta ruajmë. Çfarë ndodhi? 3 muaj mbasi ky konsensus ishte arritur, 3 muaj e pak, Partia Socialiste vendos bashkë me Lëvizjen Socialiste për Integrim, vendosin të shkelmojnë konsensusin që ka vlerë në vetvete, është vlerë në jetën politike, konsensusi, për ne e maturon një vend, I hap perspektiva tjera, qetëson një jetën politike, qytetarët, për çështjen për cilën bëhet fjalë, administratën për nëpunësin civil, shërbimin civil, që është një shtyllë e qeverisjes që trashëgon njohurinë, trashëgon shtetin. Ne jemi të përkohshëm. Unë di isha ministri, sot nuk jam. Po kush dia? Kush trashëgimia e këtij shteti? Është në administratë. Ajo është vazhdimësia e shtetit shqiptar. Pra, konsensusi si vlerën vetvete. Konsensusi për një shtyllë të rëndësishme të shtetformimit. Dhe këto dy elemente u shkelmuan në mënyrë të njëanshme. U hodh poshtë një konsensus për të arritur një qëllim politik që është spastrimi I administratës, punësimi I militantëve. Kjo është historia. Akti normativ. Po të shikoni kushtetutën, ne 101. Qytetarët kanë hallet dhe nuk kanë nevojë normal. Që nuk mund t'i dinë. Por thjesht akti normativ, ndryshe nga përgjegjësit, nuk mund të ndryshohet. Vjen nga qeveria, ose votohet, ose rëzohet. Por nuk mund të negociosh për aktin normativ. Nuk mund të apërmisosh. Si që bënë për një projekt ligj. Atëherë, ku ka vënd tu për dialog, për konsensus? Kur ke një projekt ligj, I cili ka 100 nene, ulesh dhe diskuton. Për kaq nene bijem dakord, për këto tjera të kam këtë vështrim, hajde gjem një emërues për bashkët. Dhe aty bëhet konsensusi. Por aktin normativ nuk mund të ndryshosh. S'mund ndryshohet. Vjen ka qeveria, ka hyrë në aktin normativ, hyrë në zbatim që momentin që qeveria e miraton, dhe ose votohet, ose rëzohet. Atëherë, për çfarë trueze bëhet fjalë? Ky është një teatër. Qartë. A do ndikoj kjo mungesë konsensusi, apo kjo prishje konsensusit, edhe për ligjin e shërbimit civil, sepse vërtet është rekomanduar statusi, por vendimi do të jap shilli Europës në dhjetor, do të bjen dakord gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Rrezikohet ajo fjala kaq e dëshiruar sepse më pas do të presim negociatat, kemi edhe 5 kritere për të plotësuar. Atëherë, ne jemi të vonuar në marrjen e statusit. Shqipëria ka plotësuar gjithçka, madje kusht e shtesë. Këti vendi, mundet nuk është mirë që ne të Por disa gjëra duhet të themi. Këti vendi u vënë kushte,
që nuk e vënë vendeve tjera. Kushte shtesë. Kur tjerët vlerësoheshin pozitivisht dhe pa përmbushur kushtet, te ne u shtuan kushtet. Pse ndodhi kjo me Shqipërinë? Ne mund ta shikojmë pak më gjerë. Mund ta shqytojmë koha do nxjerri më shumë fakte, por që kishte një qëndrim, jo dashamirës kishte. Por Zoti Rama i dha argumentet. Atyre elementëve, atyre qendrave që nuk ishin dashamirës me integrimin e Shqipërisë, që donin ta vononin integrimin e Shqipërisë. Dhe nuk ka pas një kut, si për Serbinë, si për Shqipërinë. Dhe nuk mund ndodhte. Ne kemi mirëpritur integrimin e çdo vendi dhe avancimin e çdo vendi në rajon drejt BE-s. Është një lajm i mirë për gjithë rajonin, se lëm pas një histori dhimbshme. Por nuk mundet vendi që i krijoi dhimbje, vuajtje të jashtëzakonshme këtij rajoni, e lan mbrapa në kohë, që është Serbia, të integrojë para Shqipërisë, edhe në kushtet reale. Edhe jo thjesht për çfarë ka bërë, por edhe në gjendjen aktuale. Dhe është Edi Rama me bojkotin e tij që i dha argument atyre që nuk ishin pro ose nuk donin ta shikonin kaq shpejt Shqipërinë, të integruar që penguan Shqipërinë. Këto janë fakte. Dhe ne u vënuam, por ne kemi plusuar gjithçka madje kushte shtesë. Dhe Shqipërisë nuk mund t'i vënohet më. Propozimi i bërë nga Komisioni. Komisioni është institucioni më neutral në Bashkimin Evropian. Është miku i të gjithëve, nëse flasim në këtë mënyrë. Nuk niset si shtetet që mund të kenë një histori mbrapa. Agenda kombëtare. Komisioni është miku i të gjithëve. Komisioni ka propozuar statusin vendit kandidat. Patjetër ky vendim duhet miratohet nga Këshilli i Ministrave, por Shqipëria meriton plotësisht. Dhe është Zoti Rama. Këtu dëshiroj të ndalem pak Patrik. Nëse ka një pengesë për integrimin e Shqipërisë në Europë, është kryeministri i vendit. Edhe tani që është në qeveri? Po. Sepse ky person në sytë e Brukselit dhe të vendeve anëtare rezulton si person që ka penguar vendin e tij. Çfarë dhe shikohet me lupë dhe me skepticizëm gjithçka që bën. Nuk deklaroi një datë. Para një jave, para pak ditësh, dhe ne reaguam ndaj kësaj deklarate, tha që data nuk është e rëndësishme për mua. Si nuk është e rëndësishme data? Data është e rëndësishme për një kom që është vonuar, për një kom që u mbajt peng 3 vjet në mënyrë të paprecedent. Dhe për Bashkimin Evropian, datat janë të rëndësishme, se vitin tjetër janë zgjedhjet e Parlamentit Evropian, dhe askush nuk ka në mendjen që të merret me zgjerimin. Do hyjë zgjedhje, do dalin institucionet e reja, dhe kjo çështje shkon pasaj vonohet pafundësisht. Prandaj ky vit është shumë i rëndësishëm. Prandaj vjet ta kishim marrë do ishte shumë e rëndësishme. Çfarë do të bëjmë që të mos rrezikojmë papjen e negociatave? Gjithçka është në dorë të kryeministrit, të Zotit Rama. Raporti përmendte dy elementë rëndësishëm, pra ato pesë kushte mund të përmbledhen në dy elementë kryesorë, që ishte gjithë përfshirja, një marrëdhënie konsensuale me opozitën, për çështje të rëndësishme, pra gjithë përfshirja, që Zoti Rama nuk e ka zbatuar, dhe kemi shembullin e ligjit për nëpërcjellësin civil, dhe dyta shteti i drejtës, kushtetueshmëria. Këto janë dy elementet që shkruajnë progres raport. Pse? Çfarë vendimesh ka marrë Zoti Rama këto ditë? Unë po marr një vendim të jashtëzakonshëm, të mërësisht rënd, nuk mund të ketë fjalë, përshkruaj atë vendim që ka marrë Zoti Rama. Në lidhje me dhënien e kompetencave, inspektoratit ndërtimor, për prishjen e ndërtimeve me leje, jo pa leje, jo informale. Ky vendim, që është haptasi antikushtetues, thotë që kryeinspektori vendos nëse leja ka qenë apo jo e rregullt. Si mund të vendosë një kryeinspektor nëse leja e një bashkie dhe komuni ka qenë e rregullt? Vetëm gjykata mund të arrazojë atë leje. Apo zhvillimi i pronës në varësi të lejes ka qenë i rregullt apo jo? Apo legalizimi i pronës ka qenë i rregullt apo jo? Kjo është nën dorë kryeinspektorit, inspektoratit kombëtar. Një pushtet abuziv. Të vendosësh nën një pushtet abuziv që nuk jep llogari, nuk një ligj, nuk një referenca ligjore. Pra nuk ka më shtet të së drejtës këtu. Ky është kërcënimi i hapur shantazh.
një shtet policor. Që një inspektor, polici ndërtimore, vendos të prishë shtëpin, dyqanin, vendos është le, është me leje apo legalizimi është i rregullt. Është e padëgjuar. Pra këto janë dy elementët, kemi të shumë bujtir, por këto janë dy elementët në policinë e shtetit. Emrime haptazi në shkelit të ligjit që është fushi. Pra nuk pyesin për ligjin. Haptazi shkelin ligjin. Këto janë dy elementët që pret Bashkimi Evropian dhe vendet anëtare. Të respektohet shteti i drejtës dhe një frymë gjithëpërfshirëse. Kjo është përgjegjësia e kryeministrit. Ne jemi të gatshëm, e kemi thënë, ne jemi të gatshëm kontribuojmë dhe në asnjë moment ne nuk do bijem aty ku ra opozita e djeshme që bllokoi integrimin e vendit. Do ishte një turp që ne kur nuk doja lejmë vetes. Do kthehemi në parlament zoti Bumçi? Po ky është një vendim që do e marrë grupi parlamentar. Jo, ne se kemi seancë konkrete. Kemi mbledhjen e grupit, ky është një vendim që do e marrë grupi. Por ne në asnjë moment nuk do pengojmë dhe nuk ka një rast që ne të jemi thirrur qoftë në opozitë deri në vitin 2005. Gjatë kohës që ishim qeverisje dhe sot që ne të jemi thirrur për një çështje integrimi dhe ne nuk kemi përgjigjur. Nuk ka ndodhur. Por antenat e kësaj që ndjeshmëria duhet të jetë aty e qytetarëve shqiptar, partnerëve për një sjellje që në 3 javët e para, 4 javët e para, haptazi del me akte antikushtetuese dhe shkelmon arritje që janë të radha, nuk duhet ishin të radha, për fatë kësisht janë të radha. Konsensuse që arritën me vëshësi i shkelmon që në aktin e parë. Mm-hmm. Për ta përmbyllur, zoti Bumçi, that pak më parë problematiken që lind me zgjedhjet në Parlamentin Evropian, nëse nuk arrim dot datën e çelës negociatave para zgjedhjeve, do presim edhe paktën edhe një vit e sigurt për të nisur bisedimin e antarësimit? Atëherë, ne jemi këtu të vonuar, po të kishim marrë statusin paktën vitin që kaloi. Me zete lira të ndeshme që ne mbajtëm, ne kishim çdo argument që të kërkonim çelën e negociatave. Mali Zi ka çelur, Serbia gjithashtu, Maqedonia gjithashtu, e vetëm pengesë është çështja e emrit. Por në vlerësimin e Komisionit Evropian, Maqedonia duhet t'i kishte çelur me kohë. Pra, gjithë vendet përreth kanë çelur negociatat. Nuk kishte arsye pse Shqipëria mos i çelte. Por ne u vonuam dhe u vonuam për një agent personale që vuri interesin e tij personal mbi interesin e vendit. Dhe ky është problemi i vendit, nuk janë reformat. Nuk është kjo pengesë e Shqipërisë. Shqipëria reale, Shqipëria e vërtet, e parë nga këndvështrimi i Brukselit, jo në vite entuziazmi që i nxisin vendet për të antarësu, në vite që janë të lodhur. Mbi zotron fjala lodhje nga zjerimi. Në këto vite thotë, Shqipëria ka pasur rritje ekonomike, rritje të eksporteve, stabilitet makroekonomik, përmirësim të lehtë të punësimit, të tregut punës. Dhe çfarë thotë kryeministri i vendit? Që kemi gjetë një vend të rënuar. Kjo është e padëgjuar. Zoti Rama duhet në radh parë të bindë veten. Qartësoj qëndrimin e tij, a është pro integrimit? A ka një agent qartë dhe të bindë partnerët që ai është serioz? Se deri më sot nuk ka dhënë asnjë shenjë që ai ka një agent dhe është serioz për integrimin evropian të vendit. Zoti Bumçi, faleminderit që ishit sonte me ne. Gjithmonë kënaqësi t'ju kem këtu. Në Ramiq, faleminderit edhe ju që na ndoqët në edicionin qendror, në fakt fokusuar kryesisht tek çështja e statusit të vendit kandidat. Kemi ardhur në fund të këtij transmetimi sigurisht live, por ju kujtoj se mund të vazhdoni të na ndiqni në faqen tonë në internet oranews.tv ku mund të klikoni të vazhdoni të na ndiqni edhe në transmetimet tona live. Ju kujtoj se vetëm pas një hapësirë publicitare do të jetë me ju emisioni Alarm. Natën e mirë.